Plot 1.000 kg droga është sekuestruar sot në Pejs. Dhënësi i prokurorisë themelore të Pejs, Shkodran Nikshi, ka njoftuar për një aksion antidrog që është zhvilluar sot në Pejs e ku janë sekuestruar 1.000 kg drog. Nikshi ka thënë se vlera drogës sekuestruar shkon në 5 milion euro dhe si pas ti, aksioni sotëm është një ndër aksionat më të mëdha të antidrog që nga pas lufta. Për këtë aksion antidrog që po vazhdo në Pejs, do të lidhë